Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show. Full shqip. Mirëmbrëma, zonja dhe zotëri, gjyshe, gjyshri, të rio, të reja, të gjithë të shqiptarisë, të trebave tona, të diasporës. Ku do që gjindëni, ju përshëndesim nga shtëpia më madhe dhe më e bukur e diasporës. Si çdo javë nga emisioni juaj i dashur, nga emisioni familjar që shikohet më fëmijë, më nuse, më nën, më bab, më prind, më halla, më teze, më dajallar, me gjithë fare fisin, sepse është një emision me mision. Pra, emision me mision. Misionin e meri vesh gjatë gjithë kohës që kemi punuar dhe në vazhdim. Kështu që marash hercik vilkomen që na erdhe prej Japonia, vlaçko. Faleminderit. E ke marr pak këtë pamjen e japonezëve këtë ditë. Po, nejde, sa kohë ne bën këtë? Sa kohë ne në Japoni, vllaç? Një dy javë gjys jam këtu në Japoni. Shkredi un vetëm në Kosovë, në Shqipëri dhe në Zvicër, vllaç. Laje thoj, kanë një herë po shkon në Gjermani me blej harxh. Ej, në qoftë më shef dikush të shkon në Gjermani me blej harxh. Ta dini, që shkoj me marr gluten fries, ashtu kam punën për të bler gluten fries në Zvicër, s'para ka shumë. A vështirë me gjetë. Shumë vështirë me gjetë në Zvicër dhe kur gjej janë shumë shpërndara, nuk i gjejmë. Kurse në Gjermani janë... Plus çmimet i kanë ma fair, duhet me thanë. Edhe çmimet po përbes... Zvicër çka të bojnë me çmime... Po nejser, aty shkonë, se nafta me shku më ardhë, hargjosh aty, po problemi që unë shkoj vetëm për gluten fresh. Shpesh herë shofat jenë njerëz me koli, caltini, tu bajt sele, ushqime, gjona. E kështu që ju dua shumë albaner ku do qeni, pasha nonën kam i respekt. Vla që kanë mytë prapë në Kosovë, vla. Po, a? Në masakat i kom, Kosovë në Shqipëri ti e kom tash. Shiko, vetëm se kom karakterin me shit mend se kisha dosh me koni i farë me një movi. Por nuk e kom karakterin. Në Kosovë edhe në Shqipëri e kom. Edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, lale. Qysh ki kalu? Shumë bukur. Po? Më mirë se ti në Japoni, po të kallëzoj. Besoj. Po ku ka më mirë se në vend lindje? Atë njofshin në Japoni, bro? Ja, jo më çfarë. As ai, si e ka emrin ai? As anglishtën se kanë ditës. As anglishtën? Ja. Edhe plus kret që kaç të vogël janë kon. Atë pyetshin për kohën ty, a di nëse çush është? Kan se ti më e gjatë, domethënë ti je shef edhe kohë. Edhe nuk folin që më edhe të vogël janë, edhe shumë vani interesant. E bukur kjo. Marrash më ke mungu 3 javë. Çdo emision kom nejtu thonë, bruda ik fërmise dih, ik libe dih, kom thonë, shuk qeshin këta për mrapa, se për qëfar nuk e di. Po, se di, edhe unë e fërmise ty. Am ke fërmise mu? Po, normal. Të dua, ty edhe emisionin, edhe kret stafin, edhe... Të dua, Luçk, të dua shumë. Shumë pasione kam. Thonë dhe po vazhdojmë një emision shumë interesantë dhe të mirë, sepse do fluturojmë thonë dhe për herë të parë, do fluturojmë në Shqipërinë tonë të dashur, dhe do kemi një reportazh ku do ta shikoni pastaj mos u largoni nga ekrani se do shikoni diçka jashtëzakonisht të bukur, të veçantë dhe që ja vlen për çën pjesë e gjës që do transmetojmë pas pak. Mirëpo, përpara se të dalim te reportazha marrash, ne do vazhdojmë për ta falendëruar bashkëpunëtorët tan, partnerët tan dhe sponsorët e Fallship Show këtu në Fallship Show. Kemi të parin Vlora Marina, mos harroje Mofil Gjan, Ndapa Gjan, të gjithë shqiptarët kudo që jeni. Në gjithë botën, të bëjmë pjesë të kësaj mrekullie në Vlora Marina, apartamente premium me pamjen nga deti, aromë deti, freski deti, me lindje dhe me perëndim të diellit të dashur që na ngro. Me ja shikon, nëse shikojmë tash i marrash, nëse ti ke dëshirë, patjetër që ke dëshirë, do blesh edhe ti se nuk ka logjik ne të ndahemi tashmë, do rrim komshi edhe atje bashkë. Nëse e ble edhe një ani për shembull, e kemi 438 vendet parkimit, ku mund t'i parkojmë. Ky vend ka edhe siguri dhe asistencë 24 orë, vllaçko, që mund t'i blejmë. Por mbi gjitha, ke pamjen nga deti, ke standardet larta, ke hotele me 5 yje të standardit europian dhe më lartë biles. Mirë por, qëfar është e veçante e kësaj gjoje këtu, e këti ndërtimi dhe Vlora Marines Marash? Në qoftë se dikush e blen dhe shkon për pushime verore vetëm 2 javë në Shqipëri, gjatë kohës që nuk është, me kompanin Balfin Real Estate, mund të lëshoj me qera. Po. Pra, e mirëmban kompania, jep me qera gjatë kohës që nuk është personi që ka blirë shtëpin, dhe realisht në qofë se ashtu, logaria del që për 2 vite fiton 60.000 euro. Investim i mirë. Investim me fitim. Po. Pra, mos nguroni albanër ku të shjeni, edhe mos haroni po e onzirë në ekran të shi logon, edhe me adresë dhe me numër telefonit, të gjithë të interesuarit, Vlora Marina i ka zyret edhe në Cyri. Pra mund shkonin në Cyri për informacion e shtes dhe për të marë tamam informacionin e duhur për të blerë banesën apartamentin tuaj me pamjen nga deti në Vlorë. Ja ku keni logon në ekran. Uop!
Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, ti eksperten für Haartransplantationen in Prishtina und in Shkup. Vielen Dank, Ozone. Në Ozone mbjellni flokt, mbjellni dhe mos rini kot me komplekse, mos keni probleme, mos ju vi, për shembull ti shoku tim, do ta mbylli termin apo jo? Fol drejt. Do. Do ta mbyll live. Kur, në çfarë kohë do shkosh? Sa më cilën kohë? Verës. Në pushim verës. Valmira. Ta them emrin? Ma kthe kamerën këtejt, lutem, hiqe kapelen. Valmira, e kam kameramanin këtu, shoki imi edhe punëtor në Full Ship Show, që në verë duam një termin për t'i mbjellur flokët, me rabat, apo? Realisht po, me rabat, Valmira, nuk ka ndryshe, sepse është pjesë e stafit tonë. E kam një tjetër tash me këtu i kamerën anë mbrapa, po nuk thehet. Ja ku kam një tjetër aty mbrapa, që edhe këti duhet një termin patjetër. Është Shpenca Kolli këtu dhe Betim Tetova aty, që duan termin gjatë verës me mbjell flokët. Pa efekte anësore, pa dhimbje, me muhabet edhe gjithat mirat. A jemi në rregull? Ja, por ta dërgoj edhe numrin e telefonit në marrë me të biseduam më mirë. Ja, hop. Faleminderit shumë Swinto, die Online-Bank für kostenlose Überweisungen nach Kosovo oder von Kosovo zurück in die Schweiz. Vielen Dank. Sa gjë e bukur, tashi ju i mbjellët flokët për shembull. Valmira ka besim tek ju, thot mi dërgoni legët prej Zvicrës kur shkoni. Ju mjafton me shkarku Swinto në telefonin tuaj, edhe Valmira njëkohësisht duhet me shkarku, dhe e bëni pagesën përmes aplikacionit dhe bankës online Swinto. Për një sekond shkon pagesa. Në qofë se i ke që tepër, ta këthen kosurin, pra rabatin, ta këthen përsëri për një sekund. Si me shkryt në WhatsApp, është transferit a parave, por mos harroni gratis. Swinto dërgon para gratis në Kosovë. Edhe mund të paguar me Swinto, edhe mund të rrish një para kesh, edhe të gjitha këto shërbime i bën banka online Swinto. Vërtet i avlen. Edhe qka është bukur marash që Swinto, për ata që se kanë dëgjuar dhe tashi, na jep mundësinë të gjithëve që të hapim gjiro llogarinë tonë bankare, për të gjithë ata që nuk kanë gjiro llogari, Swinto ua jep mundësinë ta keni direkt përmes aplikacionit. Unë po a dërgoj QR kodin në ekran. Nxjerrni telefonin, skanojeni, regjistroheni dhe bëhuni pjesë e Swintos. Faleminderit shumë Zack Klinik. Die beste Zahnarztpraxis der Schweiz befindet sich in Spreitenbach und heißt Zahnärzte am Kreuzecker oder kurz Zack. Vielen Dank. E tashi, kur investon në flok, duhet me investu edhe në dhëmb, sepse janë dy gjërat më të rëndësishme kur, do më thonë, shikohen më së shumti, dhëmbet edhe flokët më duket. Gjithsesi, dhëmbet i rregulloni në Shpreitenbach tek ca klinik, realisht me doktorë dhe me mjek të mirë dhe kirurg të mirë dhe përgjigje të gjithë ata që duan t'u rregullojnë edhe fëmijëve të tyre që u prishën shumë kollaj duke ngrënë çokoladë dhe gjëra të ëmbla. U ambulon sigurimi. Ja ku keni numrin, adresën në Shpreitenbach e Zvicrës. Uop! Faleminderit shumë Extra Tea 444 edhe Don Soup, Soup Jelly. Findet sich in allen großen Supermärkten in der Schweiz, Migros, Spar, Coop oder auch in den Ethno Markets in der ganzen Schweiz. Unë kam gatru, kam thon Soup Pule. Kam thon Soup Pule. Kam thon Soup Pule, gabimisht. Pule. Edhe kam thon dua sup. Pra Don Soup është kjo. Don Soup është një sup pa vaj palme dhe pa yndyrë shtesë. Pra nuk ka yndyrë, edhe për ata që kanë yndyrë në gjak betim. Ti nuk ke, por në qofë se njef dikon që ka probleme me yndyrë në vlaçko, ja ku ka pa yndyrë, pa probleme, pa efekte, knaqësh, han, pin, bon edhe dietë. Kështu që, kurse, fansat e çajt, kush pin çaj Extra Tea, me 444, mos harroni bishtin e lugës në gotë, se është rrezik. Pasi ta përzini gjithmonë nxjerrni edhe leni në pjatën e vogël. Ja ku i kemi AC Group nga Kosova, produktet fantastike që i sjell në Zvicër, në gjitha marketet në Zvicër i gjeni këto dy produkte dhe mund t'i konsumojmë sepse janë produkte vendore dhe të mira, të sigurta dhe realisht ja vlen. Faleminderit shumë Extra Tea dhe Don Soup që jemi me Full Ship Show. Uop. Faleminderit shumë Tep Bank. E tashi kam një informacion të rëndësishëm që na vjen ekskluziv tashi nga TEB Bank në Kosovë, ku dhuron, mos harroni, do dhuroj TEB Bank, do dhuroj 50 bileta dhe drejsa falas në lojen
që dëluhet Kosovë Zvicër me datën 9 shtator. Dëgjoni me vëmendje, me datën 9 shtator luan Kosova me Zvicrën, dhuron 50 bileta dhe dresa falas te bank. Por, për qenë pjesë e kësaj loje, për të fituar biletat, ne ju ftojmë që ta ndjekni në Facebook, ta bëni like faqen e Facebookut Tep Bank. Bëjni like edhe i shikoni të gjitha postimet me rallë informacionet se si funksionon për të marrë pjesë në lojë dhe fitoni 50 bileta falas bashkë me dresa. Mos harroni, keni edhe 50 bileta të tjera dhe dresa të tjera në ndeshjen e kthimit Zvicër-Kosovë me datën 18 nëntor. Përsëri, mjafton të shkoni në faqen e Facebookut Tepit për të marrë informacione dhe për të fituar biletat, edhe ta shikojmë ndeshjen. Fitoft më i miri. Faleminderit Tep. Edhe diçka tjetër në qoftë se dikush ka nevojë për website dhe mirëmbajtje dhe gjitha këto shërbime të kësaj coding, smarash? Website coding. Website coding. Agency. Agency. Po, für alle die eine neue Website brauchen. Manzer kif pop-up këtu të lutem. Manzer këtu i merrin informacionet sepse punojnë shumë mirë. Codings janë vërtet profesionistë dhe të mirë. Bukur shumë. Tashi, çfarë të bëjmë? Aeroplani jon fluturon për Shqipëri. Po, për një reportazh. E kemi harru Marigon. Marigon e kemi harru. Po, thash. Ka problem me kast. Para sa të mushet aeroplani me benzinë, me çfarë mushet ai me kerozin. Kerozin. Për para se të mbushet aeroplani me kerozin, se ja kemi futat të tubin të mbushash momentalisht, shkojmë të Marigoja për gjithë shqiptarët që kanë dëshirë me porosit online, roba fani me motive shqiptare, ja ku e keni Marigon, mjafton në website të futeni, në Google të futin në website-in Marigo me 2 o dhe zgjidhni produktet që ju pëlqejnë dhe mund porosisni edhe sipas dëshirës tuaj. Ja ku e keni website-in. Aeroplani ju mush me kerozin. U mbush aeroplani me kerozin, fluturojmë për palas në Green Coast Village. Shikoni një reportazh fantastike të mrekullueshme që e kemi realizuar me program menaxherin dhe administratorin e Green Coast në palas me zotin Armando Alicanaj dhe realisht ja vlen që të investoni për të blerë vilat shtëpit në këtë vend të mrekullueshëm, sepse ishte diçka fantastike. Nuk mund ta shpjegoj dot me fjalë çfarë ndryshimi ka ta shikosh live në raport me atë që të shikosh në ekran. Por, s'po flas më tepër, ndjekni reportazhin që kemi realizuar në Shqipëri. Përshëndetje gjithëve, ju thash që do shkojmë dikund në një vend interesant dhe të mrekullueshëm për pak për mua. Vendi më i mrekullueshëm, natyra më e mrekullueshme që ka Shqipëria jonë e dashur. Në fakt, kur e shikojmë nga maja llogaras të vend, është vendi ku qielli dhe deti i japin dorën njëri tjetrit apo njëra tjetrës. Sot kam ardhur ta prezantoj në Full Ship Show për miliona çushaurë nga Ganseveld këtë projekt të mrekullueshëm të cilin jemi krenar që e kemi në misionin ton Green Coast në palas këtu në Shqipëri. Edhe dua t'ju bëj thirrje dhe dëgjoni me vëmendje, shikoni me vëmendje sepse në qoftë se është një vend për t'investuar, është pikërisht ky vend, Green Coast Palas këtu. Poshtë llogaras. Por, më tepër, për prezantim dhe për të gjitha me rallë, un kam për detyrë që t'ua prezantoj në ekran të gjithë shqiptarëve kudo që janë gjithë botën, të Zvicrës, Gjermanisë, deri në Amerikë, kudo që kemi shikues në Kosovë, në Maqedoninë Veriore, në Shqipëri gjithandaj. Dhe sot kemi zgjedhur program menaxherin dhe administratorin e Green Coast, zoti Armando Alicanaj. Përshëndetje Altin. Përshëndetje dashur, mirë se gjetëm. Faleminderit shumë. E nisëm pikërisht nga Monella e Qezarit. Po, Monella e Qezarit është simbol i Green Coastit. Këtu ku aktualisht ndodhemi neve është pathi i Qezarit, është shtegu i Qezarit, i cili është një rrugë kalim që Qezari ka përdorur shumë shekuj përpara së bashku me ushtrin e tij. Okej. Okay. Zoti Alicanaj, në fakt ne kemi zgjuar për Green Coast, realisht e kemi parë, e kemi studiuar, por jo nga afër. Dhe sot kemi dëshirë ta vizitojmë nga afër për miliona shikues që kemi në Full Ship Show dhe pak a shumë një prezantim
para se të hypim në bagë, kam dëshirë ta vozis një bagë. E pash një bagun aty çfarë? Po, po mund ta marrim një pasaj, bëjmë shëtitje. Mund ta marrim pasaj, ta bëjmë shëtitje. Mund ta bëjmë shëtitje rresa. Okej. Bukur. Këtu duket një gjë fantastike. Green Coast Residence and Resort është tashmë një projekt i përfunduar, është totalisht operacional, ka shumë njësi, të cilat janë të gjitha të banuara nga pushuesit, por jo vetëm gjatë sezonit verës, por edhe gjatë gjithë vitit. Green Coast-i në vetvete përbëhet nga vila dhe apartamente, të cilat janë të gjitha me pamje nga deti, dhe në pjesën e poshtme ti ka një lungomare që ku të ofrohen të gjitha shërbimet që do ketë nevojë të rinj, një familje, apo kushdo tjetër, çdo vizitor, çdo turist që do vizitoj resortin ton. Fak mund duket sikur Berati, këtu janë 550 dritare më duket, me sa kam dëgjuar. Këtu janë 539 dritare. Okej, okay, bukur shumë. Pra këtu jemi flasim për Green Coast. Në qofë se flasim për Green Coast Village, është pjesa tjetër. Green Coast Resort është një projekt 100% i shitur, aktualisht i përfunduar. Klientët tanë dhe klientët tjerë, miqë të klientëve tanë, kanë kërkesat të vazhdushme për të qënë pjesë e këti komuniteti. Kjo në asolli neve nevojën edhe dëshirën për të zhvilluar një tjetër projekt në gjitur me Green Coast Resortin, që është Green Coast Village. Green Coast Village është një projekt i cili do ofroj shumë më tepër se ç'do ofroj Green Coast. Green Coast Village zhvillohet ngjitur me Green Coast Resort, përsëri buz bregdetit Jonit. Përpara ti ndodhet një lungomare po aq e madhe dhe me të gjitha shërbimet si Green Coast Resorti. Green Coast Village do të ofrojë për të gjithë komunitetin vila, apartamente, compound, community, do ofrojë të gjitha shërbimet e nevojshme që do ketë një familje që tjetë gjatë gjithë vitit e pranishme buzë bërgjetit. Bukur shumë, tani mes Green Coast Residence dhe Green Coast Village, cili është ndryshimi? Mos më thuaj, ta marim një bagë, ma thuaj një bagë, kam dëshirë ta vozis. Aktualisht po vozisim në lungomaren e Green Coast Resort. Në konceptin ton në të ardhmen, lungomare e Green Coast do jetë e lidhur pa shkëputi nga lungomare e Green Coast Village, do jetë një shëtitore e tërë që është drejt 2 km e gjatë. 2 km e gjatë do jetë, tek village? Po, nga fillimi këtu tek resorti deri tek village. Lungomare ofron shumë shërbime për gjithë banorët edhe turistët, vizitorët ditorë dhe pushuesit në Green Coast. Në krahun tim të majtë, në pjesën e sipërme ndodhen të gjitha njësitë cilat ofrojnë të gjitha llojet e shërbimeve. Këtu kemi supermarketin, kemi restorant, restorantet kanë sipërfaqe të konsiderueshme në outdoor për oraret e drekës edhe oraret e mbrëmjes. Kemi wine bar, kemi njësi retaili që ofrojnë të gjitha që plotësojnë të gjitha nevojat që mund të kenë pushuesit për gjatë kohës plazhit. Kemi farmaci, kemi gjelateri. Në pjesën e poshtme janë beach baret. Beach baret janë pozicionuar në zonën e plazhit, buz bregdetit, ku përveç shërbimeve shezlona, kafeteri, lounge, ofrojnë edhe shërbimin gjithashtu të restorantit. Pra beach baret janë tre brende të njohura, janë pjesë kryet qytetit të ardhura këtu. Beach baret janë emrat njohur për gjithë pushuesit, ofrojnë shërbimin më të mirë në bregdetin e jugut, në bregdetin shqiptar, janë të organizuar, shërbimi është në nivelet optimale, neve nga ana jonë bëjmë survey, bëjmë kontrole të vazhdueshme. Këta janë partnerët tanë, cilët janë bashkuar me neve në këtë bregdet të mrekullueshëm. Bukur, këtu ka vila, apartamente dhe Green Coast Resort ka vila dhe apartamente. Vila dhe apartamente. Është i konceptuar në formën e një gated community. Pra aksesi në brendësi ti është i kufizuar vetëm për banorët. Megjithatë neve kemi shumë njësi të cilat janë të përfshirë në programin renting dhe përdoren për qera dhënie
për të gjithë turistët që duan të vizitojnë Green Coast. Ka dhe aktivitete për familjar, për fëmijë, për... Gjatë sezonit, po zhvillohen aktivitete të pa fundme për të mbajtur, të angazhuar fëmijët, familjarët. Kemi parkun e lodrave, ku zhvillohen shumë shfaqe për fëmijët, ndërkohë që gjithë zona e lungomares përdoret për panajire. Për shembull, sezonin kaluar u zhvillua panajiri i librit, panajiri i produkteve tradicionale të zonës. Çdo gjë në funksion të turistëve dhe pushuesve. Ndërkohë, po të shikojmë krahun e majit, kemi Green Coast Village, që është projekti i ri i cili po zhvillohet. Green Coast Village është i ndryshëm nga Green Coasti për vetë konceptin cilin e shkrijuar. Ai nuk është gated community, është ungated, pra krijon akses dhe ofron mundësi jo vetëm për banorët, por edhe për gjithë ata që duan ta vizitojnë. Green Coast Village është një koncept krejt ndryshe, ka të përfshirë projektuesit më me emër në rang botror, si emre Arolat Arkitektur. Është shumë mirë me vizitje, të shkon shumë bashkë, më pëlqen, po. Armando, rri qetë sepse je i sigurt. Po urzova unë, do urzosh edhe ti me mua. Absolutisht. Unë nuk rritem se jam i shnosh. Ti do rritesh si elegant. Green Coast Village është shumë interesant. Pra, kjo pjesa këtu lart është pjesa që do ndërtohet Green Coast Village. Po. Bukur shumë. Çfarë më bjen ndërmend të pyesë i dashur Alica Maj. Çfarë bën me dy fjalë ose me dy fjali të veçantë Green Coast Residence dhe Green Coast Village? Green Coast Village është një projekt sustainable, është eco-friendly, është i veçantë në formën se zhvilluar dhe është në marrëdhënie shumë të ëmbël me relievin, pra nuk ka zhvillime kate të cilat të prishin pamjen, peisazhin, por është zhvilluar fikse sipas relievit natyror të gjithë zonës. Green Coast Village është ungated, është një fshat i vërtet, një fshat modern i cili të ofron gjithçka që një komunitet, një familje do kërkonte të shijonte, të ofron ka një qendër tregtare e cila është e para në bregdetin e jugut e këtij lloji, ka një pjacë të mrekullueshme ku do të ofrohen të gjitha shërbimet e një qendre qyteti, por në përmasat e një fshati në buzë bregdetit Jonit. Green Coast Village do ofroj një sër aktivitetesh, do ketë ambiente sportive, fusha sporti, fusha volejbolli, fusha tenisi, do ketë ka hapësira të veçanta ku do ofrohet wellness, spa, do ketë pishina infinity. Dhe ajo që bën më të veçantë Green Coast Village janë pikërisht korridoret e gjelbërta. I quajmë korridoret e gjelbërta sepse rrit shtrihen në të gjithë sipërfaqen e projektit dhe bëjnë lidhjen e të gjitha zonave, nukleve i quajmë neve në këtë projekt, të komuniteteve të banorëve me njëri tjetrin dhe të gjitha të çojnë në plazh, të çojnë në det. Veçanti tjetër e Green Coast Village është sepse ndryshëm nga Green Coast Resort, po zhvillojmë konceptin e gjelbërimit në të ardhmen në një formë të ndryshme. Ne aktualisht po rezervojmë topsoilin gjatë procesit të gërmimeve dhe ajo do të shpërndahet përsëri në sipërfaqet e parcelave të sistemuara për të sjellë përsëri natyrën e zonës, bimësinë e zonës dhe do zhvillohet dhe gjithë gjelbërimi do zhvillohet me karakteristikat e zonës. Bukur, pjesa më e madhe e blerësve, të flasim për Green Coast Residence, do më thonë që janë të shitura gjitha.
Tani dalim te Green Coast Village sepse njerëzit janë të interesuar, na ndjekin, na shikojnë nga gjithë bota dhe kanë interes për blerë në këtë vend të mrekullueshëm që realisht ja vlen. Këtu te Green Coast Residence, blerësit janë vendor apo janë më tepër ka dhe diaspor dhe blerësit janë vendor, janë nga diaspora, janë të huaj dhe këta blerës janë prapë të interesuar të jenë pjesë e Green Coast Village. Pra kërkesat prej tyre, prej miqve të tyre, të gjithë kanë gjelë shumë kënaqur dhe kanë sjellë dhe miqtë tyre që të bëjnë pjesë e këti komuniteti. Do të jenë pjesë edhe Green Coast Village. Do e të shëhet diçka për Green Coast Village. Green Coast Village do ketë përveç sa shpreha për në formën e fshatit, po do ketë dhe 7 hotele me 5 hyje. Janë brendet në orë. 7 hotele me 5 hyje. Do të jenë të integruar në Green Coast Village. Do jenë të integruar në Green Coast Village. Bukur. Janë brende, janë shumë të interesuara të jenë pjesë e brendetit tonë të jugut dhe janë edhe investitorët e këtyre hoteleve, ne jemi gjithashtu lidhë të këtij projekti, janë të interesuar që ky projekt të zhvillohet shumë shpejt, një lloj siç u zhvillua Green Coast Resorti dhe të bëhet pjesë e të gjithë të zhvillimit në zonën e palasës. Bukur, tani në këtë moment i dashur Armando, unë jetoj, kjo emision është i Zvicrës dhe janë shumë shqiptarë që jetojnë në Zvicër nga Kosova, ka dhe nga Shqipëria dhe kam dëgjuar, por është e vërtetë sepse ne bashkunojmë, por që ju keni zyrën e shitjeve në zyri. Pra, për ne jemi shumë të kërkuar nga një kategori blerësi të cilët siç e shprehëm më parë nuk ndodhen vetëm në Shqipëri dhe për t'u ardhur në ndihmë, për t'u dhënë tepër informacion, për të qenë pranë tyre, ne kemi zyrat tona në zyrë, kemi zyrën tonë në zyri, kemi zyrë në Shkup, në Shkup, edhe në Prishtinë. Edhe në Prishtinë, ëh? Edhe në Prishtinë. Bukur, atëherë në këtë moment që po flasim, të dashur shikues të Folship Show, ju lutem sepse e tham që janë shitura të gjitha apartamentet e baneset në Green Coast Residence, por në Green Coast Village nuk janë të shitur akoma, po ndërtohet të bëhet një punë mirë, më nxjerr kontaktin në numrin e telefonit këtu të zyrës shitjes në Zyri dhe emailin në cep të ekranit këtu, të lutem. Kështu që më nxjerr email, kontakt për të kontaktuar, për të parë dhe për të blerë në vendin më të mirë që ka Shqipëria, mos nguroni dhe mos hezitoni. Tani nxorëm numrin e telefonit në ekran, Armando. Do kontaktojnë, do marrin telefon, do shkruajnë email, ka të interesuar, zi jam i sigurt. Si variojnë çmimet? Si mund ta blejnë? Pse duhet ta blejnë? Pse duhet të investojnë për ta blerë? Pra, më jep disa. Green Coast Resort dhe Green Coast Village janë investimet grupit Balfin. Grupi Balfin është një pashaport për gjithë klientët tanë që të ofronë siguri, që të ofronë besnikëri dhe mbi të gjitha të ofronë rritje të ardhurave në mënyrë eksponenciale. Të gjithë klientët tanë të Green Coast Resortit që mund të kenë prenotuar apartamentet apo vilat e tyre 3-4 vite apo 5 vite përpara. Sot është dyfishuar çmimi. I kanë pronat përveç sinqisë së tyre mund të kenë rishitur, të kenë ribler dhe janë tashmë klient në Green Coast Village, por kanë fituar dyfishën e vlerës për cilën kanë paguar në fillim. Për shembull ka vila të cilat janë bler për 300.000 euro në dhe sot shiten 600.000 euro. Viteve dhe sot shiten 600.000 euro dhe vazhdojnë dhe rishiten. Kërkesa edhe sot në resort është e madhe, por nuk ka njësi për klientët që t'i ofrohen. Green Coast Village është një mundësi e mirë për gjithë ata që kanë planifikuar ose kanë dëshiruar të jenë pjesë e Green Coast Resort dhe zhvillimeve këtu në palas, kanë mundësinë e tyre të bëhen pjesë e këtij projekti. Pra kjo është edhe një arsye që duhet të investuar edhe për blerë në këtë vend, sepse në këtë moment Green Coast Village po ndërtohet. Pra ja vlen që nga ky moment
për të investuar, për të blerë? Një arsye e dytë është sepse aktualisht margji i çmimeve në resort, edhe në Green Coast Village, është shumë më i ulët se sa komplekse të këtij niveli në rajon, në Malzi apo në Kroaci. Çmimet në Malzi dhe Kroaci variojnë minimumi në zona jo tërheqëse nga 4.000 euro deri në 12.000 euro në zonat që janë në vijën e parë të Bregdetit. Ndërkohë që në Green Coast Village neve jemi çmim minimale kemi me 50% të çmimit që ndodhet që aplikohet në zhvillimet e tyre. 50%. Po. Tarifat janë të rëndësishme. Në resort fillojnë nga 2000 euro dhe përfundojnë 3800, 3900, 4000 euro për vila të cilat ne i klasifikojmë si premium elitare. Mundësia për të bërë pjesë e këtij zhvillimi është aktualisht, por kjo nuk do të zgjasë për një kohë të gjatë, sepse Shqipëria është ende një vend ose Bregdeti i Jugut është ende i pa eksploruar, jo shumë i lakuar, i marketuar, por që ka një kërkesë në rritje shumë të madhe, një interes të jashtëzakonshëm, ne jemi her pas here pjesë e gjitha panajireve ndërkombëtare që zhvillohen në rajon edhe më gjerë, edhe në Europë dhe realisht ka një kërkesë shumë të madhe për Bregdetin e Jugut. Për vetë natyrën e virgjër që këtë Bregdet ruan akoma. Absolutisht. Ka nga Zvicra këtu? Kanë bler? Po, ka. Ka nga Zvicra? Ka nga Zvicra, ka nga Austria, ka nga Amerika, ka nga Anglia, ka plot. Në qovë se dikush është interesuar për të bler dhe nuk e ka shumën e... për ta blerë, a ka mundësi për ta paguar në, si themi, në atë merata me keste, apo si thonë këtu? Atëre, ne kemi një partnere, një kompani të grupit e cila ofron 360 grad të gjithë shërbimin e prenotimit të shitjes të një njësie dhe shërbimet e after sale apo dhe të mirëmbajtjes. Duhet bëj një përshkrim të shkurtër se si funksionon kompania jonë i cila menaxhon klientin. Përpara se të shkojmë tek momenti i shitjes, ne kemi një proces parashitje ku kompania Balfin Real Estate ofron një shërbim të mirë kuruar për t'i dhënë klientit të gjithë informacionin e nevojshëm dhe për ta këshilluar në produktin që ai do kërkoj që plotëson nevojat e tij dhe ai që do kërkoj ta blej. Pasi kalohet kjo fazë, pra klienti sqarohet, njihet me të gjithë karakteristikat e projektit dhe vendos të bëhet pjesë e Green Coast Village, është procesi shitjes ku kompania Balfour Real Estate kujdeset që t'i ofrojë të gjithë shërbimin që nga kontrata fillestare deri në finalizimin e kontratës shitjes përfundimtare, në dhënien e certifikatës pronësisë, kontratës energjisë, ujit dhe pas kësaj kalojmë në proces të tretë që është pjesa më interesante dhe që është fuqia e Green Coast Village dhe Green Coast Resort aktualisht, që është shërbimi i mirëmbajtjes së pasurisë, së pronës, i mirëmbajtjes së ambienteve të përmbashta, të gjitha shërbimet e nevojshme sepse këto ja, blerësit tanë duke qenë një pjesë jo përherësisht në resort ka nevojë për shërbim gjelbrimi, shërbimin në e pishinave, për mbajtjen e pishinave, për mbajtjen e njësisë në pjesën e brendshme, gjithashtu edhe mbajtjen e ambienteve të përbashkëta. Dhe ç'është më e rëndësishmja, që dua ta shtoj, është shërbimi security është 24 orë. 24 orë. Pa cënuar privatësinë e familjarëve.
Sa po përfunduam dhe gjirën me Bagi, bashkë me Armandon, pam një mrekulli të vërtet, një ndërtimtari të vërtet, të mrekullueshme me vila me apartamente. Tani jemi ulur këtu në buzë të dedit, ja ku e kemi dedin mrekullueshëm, që s'ka vla sigur vendi jonë dhe sigur deti jonë, dhe ja vlen që të bleni në këtë adresë ku keni në cep ekranit, në këtë numër telefoni dhe në këtë email mund shkruani për kontakte. Armando, e zëmë sikur, unë dua të vinë nga Zvicra për të blerë një apartament apo një vilë. Si funksionon? E para, dhe më bëni në i qmim si në filma apo... Varet, qëfar filmi keni parë juve? Kam parë një film që pothuaj se falas e ka blerë i boti. E, po duhet të shumë dhe ne atë filmin dhe ndoshta pasaj mundet të bëjmë një marveshje. Pa e parë filmin jo? Pa e parë filmin jo. Atër, si funksionon për neve që jemi jashtë shtetit? Fillimisht shërbimi parashitjes i cila ju këshillon juve si klient, gjem pronën e përshtatshme për juve. Pasi bëhet përzgjedhja e pronës, juve mundet më njëherë ta siguroni pronën tuaj sepse neve ju ofrojmë edhe financimin nga Tirana Bank pa kolateral. Do të thotë që nëse ju përzgjidhni, ju pagoni një kost minimal fillimisht vetëm për prerotimin e pronës dhe Tirana Bank është e gatshme të përgjigjet t'ju financojë për të gjithë vlerën e kontratës tuaj pa kolateral. Këtë shërbim ne nuk e ofrojmë vetëm për klientët që janë rezident në Shqipëri, por edhe për klientët cilët janë jo rezident, pra janë në vendet ndryshme në Europë, cilët i kanë të ardhur e deklaruara në vendin e tyre të banimit, Tirana Bank i financon. Duke ardhur nga llogaraja poshtë, pashë edhe tuneli i ri, po shtrihet direkt mbi Green Coast. Vlerë shtuar për Green Coast Resort dhe Green Coast Village. Tuneli e shkurton shumë distancën me qytetin e bugur të Vlorës, që e duan shumë gjithë shqiptarët, dhe me aeroportin e ri që po ndërtohet. Pra, neve ndodhemi aktualisht në një zonë e cila është lehtësisht aksesueshme në përmjet tunelit nga aeroportin ndërkombëtar i Vlorës për jo më tepër se 25 minuta. Altin, nëse pasi të shohim atë filmin bashk, do vendosësh të bëhesh pjesë e Green Coast Village? Unë kam vendosur, por... Përveç financimit pa kolateral, ne ju sigurojmë juve edhe të bëni pjesë e programit renting. Do të thotë që ju ta përdoni njësin tuaj kur të doni gjatë vitit, sa kohë të doni, dhe në kohën që ju nuk e përdoni, neve e përdoni për qera dhënje, dhe të ardhur të ndajmë me juve. Pra, edhe kësti që ju do paguani për kredin, nga shërbimi që ne ofrojmë, nga programin që një përfshieni, rekuperohet me të ardhët që meni nga programin renting. Në qofë se dëmtohet nga qëra marë si diçka, absolutisht, ne jemi garant dhe turistët tanë për para se të aksesojnë pronat që përdoren për renting, lënë një garanci, po turistët tanë janë zgjedhur, janë gjithë shumë kujdesshëm. Por në fakt është një pjesë shumë e rëndësishme që duhet ta marrin vesh të gjithë shikuesit tanë që mund ta bleni, por gjatë kohës që nuk jeni në Shqipëri, në vilën tuaj, apartamentin tuaj, gjatë dimrit mund ta jepni edhe me qera ku mund të ndani qeran me kompaninë që keni blerë dhe përsëri kjo është një fitim apo jo? Po, absolutisht. Gjithashtu gjatë kohës që do jeni rezident, që do jeni do vini të shijoni pushimet në Bregdetin e Bukur Tionit, juve do keni edhe shumë mundësi si për të marrë gjitha shërbimet në Green Coast Resort, në Green Coast Village, por keni edhe mundësi për të vizituar disa nga qendrat më piktoreske, më të bukura që janë edhe mbrojtje nga UNESCO. Gjirokastra është shumë afër, Saranda, Butrinti janë shumë afër. Vlora ndodhet tjerë zakonisht afër. Dhe tani me këtë distancën e tunelit ri që është hapur, i ka rënë duket direkt përmbi Green Coast? Direkt mbi Green Coast, por është vetëm 13 km larg, aksesohet nga fundi Lungomares që përndërtohet në Vlorë dhe në resort. Aeroporti sa është në këtu? Aeroporti është diku tek 30 km. 30 km aeroporti ri i Vlorës? Nga Green Coast Village dhe Green Coast Village. Ishte e kënaqësi, Armando, faleminderit shumë për prezentimin kështë e mrekullueshëm që na dhe neve dhe shikuesve tanë të Green Coast. Ishte e kënaqësi për mua Altin që të mikpritëm sot në Green Coast Resort. Në këtë vend të bukur. Ju mirë pres. Dhe shpresoj shumë që të bëni pjesë e Green Coast Village. Pa tjetër që unë do bëhem, jo vetëm unë, por të gjithë shqiptarët e diasporës do bëhem i pjesë e Green Coast Village në këtë adresë, në këtë numër telefoni, në këtë email, mund kontaktojmë, në mos harroni, keni zyrat e shitjeve në Zyrit të Zvicrës, në Shkup dhe në Prishtinë, që të bëhemi komshi së bashku në këtë vend të mrekullueshëm, ku qielli dhe deti japin dorën njëri tjetrit dhe ne shikojmë. Dhe rajoni. Gëzuar dhe faleminderit shumë i dashur Armando. Faleminderit Altin. Respekt është të mirë. Kthehemi në studio.
Faleminderit Green na. Coast Village. Faleminderit shumë Green Coast Village që jemi neve me Fol Shqipshow dhe gjithë shqiptarët. Pra, mos harroni, zyret i kanë në Zyri dhe mund të bëni pjesë për të bler vila dhe apartamente.